Në shumë hysa, bokseri Vaznis, titulli i radhës kampion individual dhe ekipor. Mundi! Nësa duke të është mbyllja Mundi. E karierës të sportive si bokser amator? Në fakt, së të është ishte titulli i fundit për mu në boksin olimpik. Një karierë për 25 vitesh. Erdi fundi i kësaj karriere jo amatore, po olimpike. Dhe jam shumë i lumtur që pikrisht erdhi në qytetin e Shkodrës. Du me falenderoj gjithë tifozit që na kanë mbështetur për gjithë këto vite, edhe i ftoj që të mbështesin ekipin e Vllaznisë, sepse po rrit talenta dhe me ardhjen e presidentëve të ri dhe ekipi po rinovohet dhe do jetë një nga ekipet më të mira jo në Shqipëri, në Ballkan dhe në Europë diles. Gjithë këto vite ke veçuar vitin me të suksesshëm. Për mua çdo vit që kam dalë kampion dhe Vllaznia është shpall kampion, ka kanë një suksesshëm, një karrierë 25 vjeçare që në boksin olimpik unë mbylli sot. Po vazhdoj përpara me karrierën olimpike dhe me karrierën e boksit profesionist dhe shpresoj që atje kemi sukses edhe më të madh. Vara është e radhës së profesionistëve. Me 19 tetor jemi në Londër në ndeshjen e ardhshme në një show shqiptar 100% ku presidenti i ekipit Vllaznisë zoti Mondi Ndo bashkë me zotin Melser Abdyli na kanë bënë një aktivitet shumë të madh në Londër. Sukses. Faleminderit.